I kërkoj regjis një gjë shumë interesante që bënim, që pam sot ndërsa bënim kërkime për fushën e turizmit, atë një qarkore që në kohën e Ahmet Zogut, dhe do t'i kthehem zoti Shehi se jam e bindur që e një më mirë se unë, në kohën e Ahmet Zogut, Zogu drejtoi qytetarëve shqiptar nëpërmjet Ministrisë së Brendshme të ndalohej të visheshin keq kur udhtonin jashtë Shqipërisë. Ju lutem, ma nxirrni atë informacion, quaj mbi shqiptarët që udhtojnë jashtë me petka të grisura. Marrim vesh se disa në shteta shqiptar po udhtojnë jashta për tregtie të tjera punë vetjake, tu e pas veshun petka kombëtare të vjetra e të grisuna, dhe me këtë mënyrë bajnë që bota qytetnume të formojnë idenë më të pakënaqshme për gjendjen e kombit tonë dhe ta konsiderojnë këtë si elementin më të paafrueshëm me qytetni me civilizim. Kjo ministri tu e marr damin moral që i bëhet kombit me lëvizjen e udhëtarëve shqiptar, me veshje në mënyrën e sipër tregume, dhe në tjetrën tu e ditun se petku i internalizuar nuk kushton më tepër se 56 franga, shumë që nuk është as pak e tepruar me u shpenzu, i kërkojmë kësaj kategorie tu jepem këshillimet e duhura duke i bindur që të veprojnë sipas këtij udhni i cili është në interes të kombit. Pse solla këtë që ka shumë interes, mendoni sa shumë vite përpara ka pasur një sjellje, le të themi, pa protokoll statistikor, po me një qartësi që e nisëm nga termi empirike, duke që dhe reagoj. Sot nuk janë petkat e veshura të vjetra, po janë plerat, është janë problemet mjedisore, janë fëmijët minoren që punojnë aty, janë plot element tjerë që prishin imazhin e Shqipërisë që ne do ta tregojmë, qoftë edhe prishmëria për çmimet e ulta që për pushtimin italian mund të jetë një zhgënjim, siç e ka quajtur edhe në ekskluzive Kristi.